Europiane, por pa diskutim, se ata bashkëpunojnë. Por në radhë të parë të Fondit Monetar Ndërkombëtar, të Bankës Botërore, ata ti e di fare mirë, na kanë këshilluar gjithnjë, vinë me ato misionet e mbledhjeve të fakteve që gjejnë këtu, monitorojnë dhe thon gjithnjë ku ke rrezikun më të madh. Tani thon të kanë ardhur 40% do të vinë gjatë gjithë këtij viti. Monetë të huaj, kryesisht 98% euro, më shumë. Çfarë do bësh ti me ekuilibrat e brisht të ekonomisë tënde, me këmbimin e lekut tënd, me vlerën në treg të monedhës tënde kontare. Prandaj edhe unë këtu e mirë kuptoj apelin e guvernatorit të Bankës së Qendrore. Çoli, po nëse nuk do merren masa, çfarë pasoi është mund të ketë për ekonominë shqiptare? Ta sërën pak, po thjesht, e di, ti e di në gjurë sa më thjesht për njerëzit. Me shumë gjutë të thjeshtë, raporti 1 euro, 100 lek të reja, pra 1 me 1.000, është një raport që intereson jo vetëm qytetarëve për momentin, sepse mund të interesonte eksportuesit të ishte 120, të ishte 1.200 lek të vjetra 1 euro. Por ama na intereson të rësi si qytetare dhe bankës sonë qëndrore për shumë ekuilibra. Nuk po i zgjasim se dhe qytetarët do mërziten e kanë pak të vështirë me gjuhën teknike, me arsyetimin teknike. Por ama, në rast se ky raport të zbret në 95 lek, në 950 lek, ke shqetësime, siç të ndodhi në qershor të 2018, ku ndërhyri fort banka jonë qendrore, sepse të digjeshin ato eurot në dorë, duke shumë vlerë ulët e euros. Dhe banka jonë qendrore ka ndërhyrë, guvernatori nuk e mori, edhe kur u pyet, dje në komisionin kur raportoi. Në Pra, kuvan, ka ndërhyrë në radhë parë sepse e ka me ligj që duhet të shikoj nivelin e inflacionit dhe mesatarës e çmimeve tek ne, po shikon edhe ekuilibrin në treg. Çfarë janë këto? Këto janë rreziqe reale. Pra, në rast se ne nuk e disiplinojmë harxhimin e euros, të paktën në mënyrë formale, sepse kuptohet që euro do vazhdoj të shkojë të mbetë lirshëm. Por ama të provojmë që të paktën 20% e këtyre këmbimeve të kthehen në lekë, se s'ka asnjë gjë, nuk të detyron, nuk e se ke ndonjë kosto shtesë, kur e shet elektroshtëpiaken me 500 euro, me 800 euro, televizionin me gjyra, ta shesësh me 800.000 lekë të vjetra. Pra, të përdorësh lekun shqiptar. Por ama, ne kemi një garanci më shumë që në treg nuk do të dëmtohet leku. Pse të mos dëmtohet leku? Sepse i dashur Arbër, 93% atyre që ne kemi sot nga 2.4 milion qytetarë që na numëroi Instati para pak muaj që deklaroi atë, në qershor deklaroi pak shumë vonë. Nga këta 2.4 milion, neve 92% të rrogës që e marrim në lekë. Pra të ardhurat i kemi në lekë, në rast se dëmtohet, ulet vlera e këmbimit të lekut, nuk i dihet raportit në treg. Sikur se tani e ke të mbiçmuar, mund të shumë lehtë edhe të nënçmohet leku. Ama, kur ke një kontrol përmes kësaj rrugë që e ka bërë Polaku, e ka bërë edhe Maqedona si veriut, e ka atë, do më dojnë që nuk është se spranon, po e ka më shumë që favorizon në dyqane, në shumë gjërat të tjera, denarin e vetë, monedhën e vetë kontare. Pra, kjo gjë të ndihmon të jetë një garanci më tepër. Këtu e ka gjithë guvernatori që e lëshon si apel. Pastaj do bëhet realisht apo s'do bëhet? Unë kam qenë partizan që kjo të bëhet prej kohësh, edhe Banka e Shqipërisë ka patur këtë pozicion, por disa, do më thënë,